Ambasadori amerikan Alexander Arvizu nëpërmjet takimit të fundit në serinë e kampionëve të veprotanik ka bërë apel për riciklimin. Programi veçantë Unë Ricikloj është cilësuar me çmimin Act Now, çmim që ambasadori i jep organizatorëve jo qeveritar për rolin e tyre në implementimin e projekteve që informojnë publikun dhe apelojnë për ndryshime pozitive në komunitet. Riciklimi është një nga gjërat më të thjeshta për tu realizuar. Sikur se mund ta shikoni ka ndarje të veçanta për letër, për plastik dhe për kanoqe. Çdo ditë më shumë ne kemi një program më të përparuar riciklimi. Dhe nëse realizohet ai, ne mund të kujdesemi për të paktën gjysmën e nevojave të riciklimit. Organizata Ecovolis ka punuar për t'i treguar qytetarëve që duke bërë bashkë mund të punohet për jetë më të mirë të komunitetit. Fushata Unë Ricikloj është një apel ndaj shoqërisë që t'i kushtojë vëmendje problemit në rritje të menaxhimit të mbetjeve. Ecovolis ka shpërndarë në Tiranë, në parqe, rrugë dhe zyra, kazan për grumbullimin e mbetjeve të ricikluashme.